Emisioni Pressing sponsorizohet nga Shell. Mirë, rrasit politike të kryera gjatë dhe pas luftës vazhdojnë të mbajnë pengë shoqërinë kosovare, sidomos tash kur ka filluar punën gjykata speciale. Gjithçka sillet rreth kësaj teme, pavarësisht a thuhet kjo publikisht apo jo. Dhe kjo dëshmohet fare lehtë nëse shikohen emrimet të caktuara në diplomaci apo në poste të tjera. Dëshmohet po ashtu edhe nëse krahasohen deklaratat e personazheve të caktuar që i kanë bërë para disa muajsh dhe ato që i bojnë sot. Sipas ish-kryeministrit shqiptar Sali Berisha, janë rreth 200 aktivistë të Lidhjes Demokratike të Kosovës që janë vrarë gjatë dhe pas luftës. Padyshim, një prej vrasjeve më të bujshme ishte ajo e Tahir Zemajt dhe dy pjesëtarëve të familjes së tij. Për Zemajn vazhdon të flitet edhe sot e kësaj dite, kryesisht nga ata që mund të konsiderohen rival të tij të dikurshëm, por çdo herë e më pak nga familjarët e tij. Për Zemajn, sonte do të flasim me nipin e ti, zotin Armen Zemajn, i cili aktualisht është edhe deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po jo vetëm për këto, do të flasim edhe për tema tjera, si që është gjykata speciale dhe përgjithsisht vrasjet e aktivistëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Zotin Zemajn, mirë rama, mirë së erdhët. Faleminderit, mirë rama, mirë së u gjetë. E posh, në fakt, që këto dit është tributu libri Kështofoli Tahir Zema, është një libër që ishte botuar disa vite më pare, që pastaj nuk është se gjindej në treg. E keni ributu, mu dëk, në fakt, që ishte më shumë si një reagim për krejt ato që jenë thonë për Tahir Zemajn tash e sa ko. Apo jo? Faleminderit shumë. Mund tjetë njëra ndër arsyet që ju e potenconi, por jo primare, sepse kërkesa për librin, po flasë në aspektin edhe të drejtuar familjes, ka qenë në vazhdimësi. Libri është botuar sa ka qenë në jetë kolonelit Tahir Zemaj, dhe më thonë në dy faza, kështu foli Tahir Zemaj një pjesa e parë, ditar luftë dhe pjesa e dytë. Dhe insistimi edhe i njerëzve dhe i miqve, mënyra e shpërndarjes në atë kohë ka qenë shumë e shpejtë, ka qenë me kërkesë, por ka edhe disa historira të tjera rreth librit dhe blerjes së saj, ku tash ndoshta më duhet ta potencoj që libri në kur është shpërnda, është pa që është larguar shumë shpejt nga tregu. Kjo i ka dy arsye. Domethënë interesimi ka qenë i madh sepse interesimi i madh është bërë kur kanë qenë promovimet e librit. Dhe pjesëmarrja e tyre edhe në ato kohë pse ju e dini sulmet ndaj sidomos ndaj aktivistëve dhe veprimtarëve të LDK-s në ato vite kanë qenë kohë gjatë theksuara, njerëzit ndoshta edhe kanë qenë të hezitues edhe marrin pjesë, por në këtë aspekt ka qenë një pjesëmarrje masive kudo që është bërë promovimi i librit nga koloneli Tahir Zemaj. Ndërsa pjesa që lidhet me tregun, edhe në atë kohë, kur jo kam afrua, dhe më thonë, me kry një punë që ka qenë mes marveshe, mes shpëndarësit dhe agjës, kur kom shkua, ajë pak si nga qudia, thotë, personalisht me drejtohet mu, thotë, qka është kjo shume e parave, thashë, nga shitja e librit, thot punë, par djethët, ja kom dhon këtë numër të libra. Ma vonë, si mas informacionet që kemi të sakta, individ, sigurisht të organizuar, e kanë ble librin, dhe më thonë, në mas të konsiderushme, por vetëm që të mos të plasohet në dorë të ledzuzve. Dhe planet kanë qenë që gjithmon të ketë liber shtes, por fatkecisht, ju e dini dhe gjithë opinioni që ka ndodhë në vitin, në fillim janarit e vitit 2003, ka ndodhë vrasja dhe nga jo ko, edhe ashtu, ndoshta interesimi jonë përshka këtë nxarjeve dhe përshka këtë interesimeve tjera, ndoshta nuk kemi arri që tja ujapim ledzuzve në dorë. Ndërsa tani, duku bazu edhe në kërkesat edhe me ndihme në miqve të kolonelit Tahir Zemaj, pikëspare, miqve të mi, ne kemi arri që ta ribotojmë librin, dhe më thonë, libri është i rishkruar, gërëm për gërëm ashtu si që ka qenë në original të plot,
sigurisht kualiteti, do më thonë, kjo në kuptuat, dhe ne kemë bajnë një promovim ku, më thonë të drejten, ka qenë një justifikim moral edhe për neve, ku një pismarrje më shumë se 400-500 persona që nuk është parë në promovimin e librave tjerë. Kjo dëshmon që njerëzit janë të interesuar për të vërtetën e luftës, janë të interesuar për fjalën autentike dhe dëshmitar të kohës, jo nga ata që fatkecisht i kemi pa, tash mu më lejohet ta them duke bëhë dhe sfilada dhe në përmisionet të ndryshme, por që kontakt as fizik, as ushtarak, as politik, as shoqënor nuk kanë pas me kolonelin Tahir Zeman. Po flitë për njerës që kanë full nemen të kolonelin. Jo, që kanë full rrëth kolonelit, sepse tash edhe këtu, më duhet jemi sinqert, ka pak njerës që kanë full, sidomos kolegët e tinaj, për pas ata që kanë dajt besnik. Ka një farë drojë në fakt me full. Gjithmonë, po, është vërtet, kjo drojë pak është hek pas viti 2010, më thonë drejten, dhe ne kem pas edhe pjesëmarrjet e tyre edhe në akademi, Betejë të Lodhës, për vjetore, ndryshme, por për të deklaruar publikisht të vërtetën e luftës dhe ashtu si që takon një ushtaraki me guxim intelektual dhe profesional, pavarësisht pozicionit e ti kur gjendet sot, si kur unë që unë jam deputet i Kuvendit Kosovës, i takon që ta thotë të vërtetën e saj. Sepse mbi të gjitha, e vërteta qëndron tek qytetarët, ata që kanë qenë pjesë aktive e luftës dhe dokumentacioni që saj përket Ministrisë e Mbrojtjes është kogja voluminoz, i sakt, dituar, rrëth në gjareve të cilat janë zhvillu gjatë vite 98-99. Pse qohet pluhën ka shumë pra kur përmendët Tahir Zemaj, pra ju ndoshta e keni për cilë edhe këtë emision, sarë që kemi pos personaje njerës njërë të luftës, vazhdimisht është përmend pra Tahir Zemaj, për të mirë ose për të keqë, pra varsisht për pozicioneve që kanë mbajt ata njerës atëherë, e mbase edhe sëtë, po vazhdimisht flitet për Tahir Zemaj. Po, edhe kjo e ka një spjegim nga ana ime, sepse nga interesimi im personal, edhe familjar, edhe qashtet që në trajtu edhe pas vrasjes, sidomos me sistemin e drejtësis, të unmiku, të uleksit, edhe të drejtësis vendore, ka qenë interesimi edhe tek motivi, dhe më thonë, i cili ka shkaktu vrasjen. Tash krahas asaj që ju për e qurë një pluhën, duke që nga fillimi, do më thonë, që nga fillimi ka pas një organizim aktiv. Nga fillimi i shkofit, pra që nga fillimi, do më thonë, i formimit të forcat armatosra të Republikës së Kosovës. Pra, para se me fillim lufta... Dhe dislokimi i oficerve të karrierës në Shqipëri. Do më thonë, për mes një mekanizmi që ka pas Levizja Popullore e Kosovës, i cili e ka shëndru në propagandë permanente ndaj udhëhecve, ata të cilët kanë qenë qendrestarë mbi të gjitha dhe kanë qenë konsistent në respektimin e hierarkisë institucionale dhe kushtetuese të asaj kohe dhe të betimit të dhënë para përgjegjësve, dhe targeti kryesor është bërë ndaj kolonelit Tahir Zemaj, sepse është i vetmi oficer i cili një ndër të vetmit faktikisht që për nga hierarkia është disloku me njësi operative në teren. Dhe në kuadër të forcat armatosat Republikës e Kosovës, është njëmërë për komandantëve që i pare është balafaqu me shlirimin aktiv të Kosovës dhe mbrojtjen e popullatës civile aty ku ka operu. Ndërsa kundërshtimi dhe sulmet kanë arë në mënyrë të vazhdushme. Tashmë lejoni mu të thëmë një shifër e cila dhe vetë pranohet nga disa individ të asaj nomenklaturë që une quaj kriminale, kur thuhet që dikon 40.000 shkrime janë bërë kunder librit kështu foli Tahir Zemaj, po emisionet televizive dhe audio-videozele. Po, 40.000 shkrime. Kërë konsiderojnë nomenklaturë kriminale? Po, nomenklaturë kriminale konsiderojnë... Ata që kanë rrejtë shtabin e përgjithshëm të QK-s? Jo, jo, absolut. Apo njerës ofër PDK-s që kanë qenë shumë aktiv pas të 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 për vitet e luftës, dhe sigurisht që pjesë të tyre kanë qenë edhe antarë të shtabit të përgjithshëm. Dhe kështu është edhe balafaqimi edhe në teren, edhe rreth organizimit të luftës, ndarjes e përgjithsive, balafaqimi mes hierarkisë të udhëhequr nga ministri dhe komandanti Ahmet Krasniqi, injësive operative të udhëhequra nga Dugagjin nga kolonel Tahir Zemaj, dhe pjesë tjera, territore tjera, ku ka pas oficer të karrierës të angazhuar nga Ministria e Mbrojtjes. Kështu bëri Tahir Zemaj, pra që ka qenë një reagim i librit kështu foli Tahir Zemaj. Faktikisht, nuk e thash, ato e logarita vetëm një shkrim. Vetëm një shkrim, po unë po të thëmë me faktim, do me thonë një dikund 40.000 shkrime që janë munduar
të hedhin balt, por fatmirësisht, edhe që ka shumë logjike, edhe është e faktume, ata njerëz të cilët kanë shkruar, do më thonë, kanë qenë pothuajse gjithë njerëz ose nga ideologjia kundërshtar të vijës institucionale, ose kanë qenë njerëz e cilin motivi tyre ka qenë përfitimi material, zhvatja e paras publike, marja e kompetences mbi luftën, edhe lanja e një pjesët e tjetër, qoftë të poplit edhe qoftë të këtyre njësive, si do mërë se kanë pasë një hierarkin nga presidenti Rugova, që këta kanë qenë kunder luftës. Lëpëm fillim, zotë i zemë. Dhe kjo ka qenë edhe pjesë edhe motivit, do më thonë edhe motivit, sepse në një periudhë, po e zonë një periudhë, për shkak të para vitit 2003, në vitin 2002, kanë qenë gazetat e caktume, shkrimet e caktume, ku në baza ditore, kanë shkruar për kolonelin Tahir Zemaj. Dhe, në këtë fakt, është i vetmi individ në Kosovë që kjo strukturë ka bërë liber krahas presidentit Rugova. Dhe më thonë, është një liber për presidentin Rugova dhe një liber për kolonelin Tahir Zemaj. Ndërsa, në hierarkinë edhe institucionale edhe ushtarake, nuk ka qenë i pari, për ka qenë njëri i par, pothuajse i vetëm dhe i fundit i cili ka qëndru besnik parimeve, kushtetuese, komanduese të asaj hierarkie që e ka emëruar. Po, në fakt, nëse shohim çka ka ndodhur pas lufte me shkrime të ndryshme, atë duket si rrjedhoi normale, pra po themi, fatkesisht ajo çfarë ka ndodhur fillimisht me atentatin e pastaj me vrasjen e tij në 2003-ën. Pra ka qenë një farë fushate agresive e medjave caktume ndaj Tahir Zemajt. Po individ, dhe unë ta që e individ që i kanë përdor, dhe më thonë i kanë përdor, tash nga retrospektiva e kohës. Jo, fakt ka qenë, është bo një gazetari e keqe për i dy onëve, atëherë, si për i onës njerëzët tafërt me LDK-n që kanë bo fushat agresive, shpesh herfyse, linquse ndaj njerëzve të luftës, pra ata që konsiderohen krahu i LPK-s, udhëzit e luftës, sikur se ka pas edhe një fushat agresiv, kryesisht Po, vëshë më lejani ta spjegoj. Tahir Zemaj është vrarë në vitin 2003. Po. Dhe më thonë, dhe asni pushtet faktik dhe asni mundësi fizike nuk ka pas vrasjes me paraqit rrezik as për struktura, as për individ, as për politiken. Dhe akoma, gjdo herë kur të flitet për të luftën, dhe më thonë, dhe tentohet të deformohet dhe të miret pronësia e luftës, dhe më thonë, atakohet koloneli Tahir Zemaj. Nuk ka qeni vetëm. Tahir Zemaj ka funksionu me strukturë, me komandë, dhe më thonë, me grupë operativë dhe me njësi. Dhe unë nuk e komon e pse të tjeret mbesi nana, se të tjeret mund tjenë pjesë edhe mekanizmit shtetërore dhe institucionale dhe politikë e tjerë. Por qëllimi i këtyre individve është shumë i qartë. Kjo ndërlidhet edhe me motivet që kanë shkaktu për qarjen edhe ndarjen e fraksioneve në luftë, mbi të gjitha dhe vrasjen e njerëzve, edhe të ministrit, duke fillu pe ministrit të partë e mbrojtës, këshiltarve të presidentit Rugova, e tjerë funksionarë të lidhës dhe më fatike të Kosovës. Zotë Zemaj, kur ka ardhë Tahir Zemaj në Shqipëri fillimisht, pra edhe a ka qenë pjesë përbërëse e asaj që është qujtë Ministria e Mbrojtjes e Republikës Kosovës, apo është inkuadru më vonë në këtë strukturë? Që tash përmundona, falemderit që ma bone këtë pytje, edhe është shumë bërëndësi, që ndërlidhët një pjesën me propagandës që është e ndytë, që bëhet ndaj Tahir Zemaj. Tahir Zemaj pikë spari ka ardhë në Kosovë në vitet 80 për më shërby në qendrën stërvitore që ka qenë në Hajvali. Si oficer i Jugoslavisë, po. Në më thonë, asë një lidhje ushtarake nuk e ka pas me policin edhe me institucionet e tjera të sigurisë, aparatit shtetërorë, vetëm nga aspekti ushtarak. Dhe fillet, si shumë oficer shqiptarë që kanë qenë atë, dhe fillet e angazhimit të ti, dhe më thonë, në kuadrë të asaj që është pretendu që edhe në ish Jugoslavi, Kosova ta ketë akademinë e vetë ushtarake, ku flitet Shqip, dhe të bëhet e barabartë me njësi tjera federative, kanë fillu në Prishtinë, nga indjeri, dhe më thonë, që ka qenë komandant i ti Maliqi, që i është vrarë pak para arrestimit në një aksident misterios, dhe nga në atë kohë, kapiten Tahir Zemaj, i cili ka qenë
zaven si tine. Dhe në atë ku, sepse ne kemi dëshmitar gjallë, unë kam kontakt me kolegët e ti, cilët edhe më ofrojnë edhe dëshmi, edhe të shkruarat e asaj ku, se si është inskenua edhe arrestimi, ndërsa këta kanë shumë libër, dhe më thonë edhe për rastje, ju e dini prej Tahir Mejes atje, arrestimin edhe cilin, deri, cilin. Edhe në vitin 1987. Në vitin 1990, dhe më thonë Tahir Zeme ka rritë të ikë nga burgu i Dobravës, edhe është e përshkru me sakt, me emra, në vitin 1990. Ka rritë të ikë nga burgu i Dobravës. Edhe njerëzit, për çfarë ka qenë i akuzuar? Jo njerëzit, ka qenë dy vepra, po këta nuk e përmendin, dhe më thonë veprën e parë. Vepra e parë... Fakt është spekulu që ka qenë diçka ordinerë, nuk lidhët politikës. Po, ta spjegojën, është shumë e qartë, sepse ekziston edhe dokumentacioni që është e kom gjytësor, që e kemi siguru për mes kanaleve private, dhe dëshmit e gjitha tyre që kanë dhonë edhe në forma konspirative, që jënë pjesë e landës gjytësore që la është marë nga arkiva e Nishit, nga arkiva e Nishit ku është zhvillu procesi i parë gjyqësor. Tahir Zemaj akuzohet për ikjen e ushtarëve shqiptar, për armatimin e grupeve terroriste ilegale që kanë vepru në Kosovë, dhe kjo është akt akuza e parë. Por dënohet, do më thonë, në mungesë të fakteve, por dënohet politikisht, dënohet 2 vite e 7 muaj. Po në atë kohë nuk e ki hup shërbimin nëse nuk je dënu më shumë se sa 5 vite. Mm-hmm. Në momentin kër i ka arë vendimi, dhe më thonë, në ditën kër i ka arë vendimi, që të lirohet, në hyrje edhe në prani të familjarëve tjerë, është riarrestua Gjoja për një grup tjetër, i cili ka qenë grup kriminal, dhe një koleg i tinaj, nga shërbimi ushtarak, që ka qenë involvum në përcjelljen e ati grupi, dhe është akuzu për fshehje e tregti të cilën e kanë marrë me tregti të drogës. Kjo është dosje e montuar dhe kur doni ju? Po. Kur doni ju mediat? Është përmend, nëse më kujtohet, edhe në parlament, pra. Po. Është thonë o potencu prej atyre, pra që po jo, në parlament s'kem pas kësi debati, po. Që është përmend që kjo ka qenë pjesë e asaj. Kjo vepër, pra që për tregtimin narkotik, për cilën ai zoti Zemaj ka rënë. Unë po ta jap ty me përgjegjësi të plot. Kur doni jo që media, edhe kush don, sepse ne do të botojmë prapë edhe libra të tjera, dokumente edhe shtesë. Domethënë kur doni jo, unë domethënë gjithë të dy akt akuzat me të gjitha dëshmitë, edhe të individëve, edhe shqiptar, edhe serb, edhe të gjithëve që kanë dhënë rreth të dy proceseve të cilat janë të ndërlidhur. Por unë edhe në tjetërën e thëmë, para juve dhe para publikit, nuk ka ushtar dhe oficer shqiptar që ka shërby në Negotin, në Zajeqar, ku ka shërby koloneli Tahir Zemaj. Nuk ka individ që nuk vjen gjdo herë masa e sa vitev në vizit edhe në mesaje, në falëndërime në familjen ton për trajtimin se si ka bërë ai ushtarve shqiptar dhe si ka funksionu si oficer shqiptar në ushtritë e Jugoslavisë. E thëmë me mburje, po dhe me përgjësit pëllotë dhe morale. Kur t'i pyt një ata kolegë, është i vetë një oficer që ka folë Shqip para ushtarve edhe para oficerve. Është i vetë një oficer që e ka hub gradën në mbrojtën e generalit shqiptar Ali Muhaxhiri, i cili pastaj e ka rikthy në Kosovë për me shërby. E kini Ramadan Qehojen, mërë generali Ramadan Qehoj, ka qenë komandant i tinaj. Kur do thirë në ju, letë fletaj për personalitetin e Tahir Zemaj në asko. Dërsa për ikin nga burgi organizimin, në 1990, ka qenë, është e definu me sakt, me emra, jënë gjallë, disa prej tyne, disa në dhe funksionarë akoma në shërbimin korrektus të Kosovës, dhe sa herë që unë takohën a me ta, ata dhe me dashamirësi dhe me nostalgji e të regojnë se si ja kanë mundësu. Pas kësaj, me disa meqë të cilët janë nga komuna e Gjilanit, mos t'ju hynë hak, edhe pjesëtarë familjes ka rritë të shkojnë në Sloveni, aty është pajis me pasaport edhe ka shku me Gjermani. Tahir Zemaj s'ka qenë kur në luftë në Kroaci, a s'ka qenë luftë në Bosnia, që i referohen këta. Për në dhejta, për pasikis në Gjermani. Është kyq në organizimet që kanë qenë të oficerve se si kanë funksionu në bazë të regionit. Qoftë ata të Gjermanisë, Slovenisë, po kontaktet e para, edhe në aspektin, edhe politiku shtarak i ka pasë me Sali Qekun dhe zyrën e Kosovës, në atë kohë si një loj ushtrus dhe tyre, ministrit mbrojtjes, këshiltari që ishte të, edhe është politologi, kjo është i nderuar
ka qenë nga këshilltar të ati feteja Haga dhe është politolog se me ike tash emri. Okay. Është shumë i njohën faktikisht. Detyrat e para i ka marë nga i për përpëllimin e një dokumenti për shlirimin e Kosovës. Pra një loj përgatitje, një loj përgatitje, po, ushtarak. Organizim, po, ushtarak, dhe pas kësaj, ka vazhdua dhe kontakti me grupet ilegale që kanë qenë televizis e populore të Kosovës. Por ata, qysh në fillim, kanë qenë me disa kërkesat e cilat për një ushtarak nuk kanë qenë, me të thonë drejten, nuk kanë qenë të dakordura, për shkak kërkesave të kohës. Po për shembull, në atë kohë shpjegohet se ky përmes edhe me Saliçekun ata me takimet që kanë pas, me eksponentë të LPK-s, ata e kanë pa shkrimin e Kosovës, domethënë me përmes grupeve të vogla, ndërsa në doktrinën ushtarake koloneli Tarezema gjithmonë e ka pa në mënyrën e udhëheqjes së ball për ball, domethënë apo shlirimit qysh i takon një ushtrije të rregullt. Ka pas edhe tentime, domethënë të blerjes së armatimit, kontraktime në atë kohë. Pra kanë filluar. Dhe kjo ka filluar, kjo domethënë ka qenë deri në fillimin e viteve 92-93, ku Tarezema atëherë edhe me kontaktet që i ka pasi ushtarak, mos të harrojmë, është pajis me pasaport gjermane dhe me nështetësi gjermane, automatikisht nga shteti gjerman, po të ishte në një njeri cili kishte dyshime dhe për kundra e kësaj, ju ka ofru mundësia edhe ka shku edhe në një specializim ushtarak në tek Amerikanët në qendrën trajnuse për një kote të caktuar në Gjermani. Për shfarë viti bëhet fjallë? Po kjo bëhet fjallë, do më thonë, kontakte tash më kujtu, do më thonë është Ramush Tahiri, bëhet fjallë për okay. Ramush Tahiri. Që ka qenë zëvend skryministër, nëse po, më ka bëjnë... Po, në të kodhe për qashtit sigurisë, ku është në ngarku, do më thonë, ku është në ngarku, në të kodhe ju ka afru që të shkoj për specializim, do më thonë, edhe në Amerikë, dhe dere të vitin 93-94, kur kanë filluë kontaktet intenzive edhe me grumbullimin e gjithë oficerve pas largimit nga lufta në ish Jugoslavi, dhe cilët tani janë organizuar qoftë në Kroaci, qoftë në Sloveni, Gjermani edhe Zvicër. Kur kanë ardhur Zemaj me grupin e tij në Shqipëri? Tarezemaj nuk ka pas grup. Pra ka qenë vetëm individ? Nuk ka pas, kjo, domethënë, nuk, jo pse më pengon mu, po Tarezema ka pas institucion. Pas masakrës së Prekazit që ka ndodhur, është bo organizimi, kërkesa për organizim të shpejt të ushtarakve cilët kanë vepru në diaspor. Dhe më thonë, me thirën dhe ndërlidhët që kanë qenë qoftë me Saliçekun, qoftë me Ahmet Krasniqin, ta e zemë është vu në gatishmëri me njëherë që të dislokohet. Se dhjetë që ju gjithë që kanë qenë listën për atë ministrisë mbrojtës kanë orë. Pra. Po, e spjegoj. Ka pas shumë oficer që kanë vazhdu me qëndru në vendin është me njëherë është vu në dispozicion, në dispozicion të dislokimit për në Shqipëri dhe për në Kosovë. Kjo ka ndodhë me njëherë në prill, në periudën prill, ku ndë ndërët parët, po, ne do të ofrojmë edhe dokumentacion, organizimi parë që rëbo thirja nga koloneli Ahmet Krasniqi, në më thonë edhe kolegët e tjerë që kanë qenë në atë hierarki të Ministrisë së Mbrojtjes, dhe për afrimi i gjithë ushtarakve, cilët vete kanë zgjedhë, edhe kanë propozu Ahmet Krasniqin për komandant dhe minister të mbrojtës. Dhe më thonë, Tarezemaj në fillimin, dhe më thonë, të kësaj periudhe, me njëherë është disloku në Shqipëri, nga aty është ngarku me detyrë që ta formoj qendrën stërvitore, dhe është qendra e parë stërvitore, për e thëmë se tash kjo puna e parë në Papaj, aty para prakisht kanë qenë disa aktivistë të grupit të Deçanit, që kanë qenë pjesë e guerrilës e grupit të Saliçekut, dhe me shkurjen e kolonelit Zemaj është marraja nën komandë, është bërë pastrimi atyre objekteve, edhe ka fillua sistemimi dhe grumbullimi i ushtarve dhe oficerve për të hyrë në Kosovë. Atëherë kanë fillua emnimet, kanë fillu gradimet, kanë fillua dhënia përgjësive, dhe pikresh, do më thonë, dekreti i parë që është,
domethënë është ky dekreti që ka nxerr për themelimin e brigadës 134, është brigada e parë i kolonelit Ahmet Krasniqit, okay. Si ministër, domethënë dhe si komandant. Brigada e parë. Po, domethënë brigada e parë dhe për dy brigada tjera bërthame 133 dhe 131 deri te 21 qershori kur është bëu betimi i atyre brigadave dhe kur është caktu, faktikisht, kjo është për themelimin, kjo është kur është caktu komandant i brigadës, edhe kur është dhënë urdhni për dislokimin në Kosovë pas dhënjes së betimit. Pra dhe gjithni po flasim për urdhën që janë dhënë prej Ahmet Krasniqit, si ministri i mbrojtjes. Si ministri i mbrojtjes, po flas për 21 qershorin e vitit 1998. Pas kësaj, më një herë, domethënë, është bëu dislokimi dhe njësit janë futur përmes planit operativ i cili ka qenë në Jasiç dhe prej atyhet përmes rrugëve që kanë që qenë tash këtu në Prapaçan. Tash okay. Te pjesa pse i kanë shuar këta urna Ahmet Krasniqi dhe si ka ardhur deri kjo ka qenë para prakisht ju keni ndëgjuar për marrëveshjen e Oslos i cila përflitet për ata që kanë ndjekën po, pra mes njerëzve të ministrisë Ahmet Krasniqi domethënë Agim Mehmetit përfaqësuesve të shtatë përfaqësuesve po 3-4 përfaqësuesve të tjerë po më të rëndësishëm kanë qenë Adem Demaçi edhe Gjavet Haliti dhe Ahmet Krasniqi i paisun faktikisht mos thëm i armatosur me nga ato fjalë dhe ato marrëveshje ka bërë më një herë përgatitjen e njësive operative për të dalë ideja ka qenë që në luftë. Përderisa vazhdon të lufta në Kosovë, që udhëhiqej prej shtabit përgjithshëm të UÇK-s, e që shumica prej tyre ishin njerëz që kishin background prej LPK-s, pra si themeluese, vinë mbështetje edhe një grup i oficerëve shqiptar që ishin mbledhur rreth Ministrisë Mbrojtjes. Kjo pak a shumë ishte ideja që ata do të futeshin në Kosovë. Jo, Leonardo, është pak më ndryshe. Ne kemi deklarata edhe zyrtare, por kemi edhe deklarata dëshirore të eksponentëve të qoftë shtabit përgjithshëm. Për shkak se këtu pikërisht është ky debati është këtu, zoti Zemaj. A ishin këta oficerë për me ardhë me udhëheq luftën, apo ishin thjesht marrëveshje që ata të bashkohen luftës si çdo jo, kërkoj falje. Kjo ishte marrëveshje Oslës konsistente në bashkimin e gjithë grupeve që kishin qëllimin Dhe Ahmet Krasniqi nuk ka qenë naiv, por ka qenë një njeri përgatitur, jo për vetëm përgatitjen që ka pasur ushtarakë, po edhe backgroundin edhe familjar, por edhe qetësinë e tij për të marrë vendime unifikuese, ka qenë një njeri i njohur. Dhe nuk e ka bërë ato në kryn e vete. Bile, këta kanë qenë edhe të ftuar shtabi i përgjithshëm, ato të shtabit të përgjithshëm në dhënien e betimit të brigadave, kur ka qenë me 21 qershor. Po siç duket në anën tjetër, kanë menduar që këta nuk janë të gatshëm për të hyrë në luftë. Dhe kjo ka mbizotru, qoftë përmes propagande, edhe qoftë përmes qëllimit se kush më marr udhëheqjen edhe pronësinë në luftë. Dhe ju e dini, edhe e dini edhe opinionin, sepse në atë kohë oficerët janë trajtuesi niveli 3 i 4. Domethënë komandant kanë qenë njerëz që s'kan pas as dije jo shkollore, po mas pak të ushtarake. Dhe kjo nuk është diçka që e mshefin ose e thojmë me përbuzje. E dyta, kontakti i parë, tash po ta thamë që është publike, edhe që njerëz gjallë, i kolonelit Tahir Zemaj me eksponente LPK-s ka qenë pikrisht në Papaj, kur ata kanë ardhë me kërkua, me pa, sëse dhe kush janë duke operu. Bile, pak është e përshkruar ndoshta pak edhe në formë ironie, njëri prej ushtarëve i thot që raporton, thot zotëri komandant, thot kanë ardhur disa njerëz, po dëshirojnë me të taku. Thot kush janë ata? Thot është Tigri, është Magjupi, mes të përdorë termat Arsen Liqus dhe domethën më shumë me pseudonime. Dhe kur i ka afru, thot në momentin e parë që është dalë, thot unë jam Tahir Zemaj, jam prej këtij vendi. Ky është zaventësi im, ky është komandanti tjetër, edhe njëftu, ky grup ka qenë, në më thonë, Azem Syla, Adem Grabovci, e të tjertë. Dhe cilët, asë një të keqë, dhe më thonë, vetëm jenë interesu, po na kem këtu, mundëm ju afru këtu, qashtë të armatimit, kësi gjana, edhe ka qenë biseda, dhe më thonë, të veprimit të shtarak. Nuk është ata që nuk kanë qenë në djeni, se tash po operojnë forca të armatosra dhe e kanë insistimin me hynë në Kosovë.
Dhe këtu e fillon historia, sepse mas dhanës e betimit, për balet e para, fatkecisht, të dëmshme, edhe me shtetin shqiptar ka ndodhë pas këthimit të betimit të kolonelit Ahmet Krasniqi, kur është ndalu, është bastis, është marrë video incizimi, dhe më thonë ka pas një maltërtim skandaloz, dhe më thonë një maltërtim tullë, që ata që e përshkrujnë, dhe më thonë që kanë qenë në makinë me ta, po ta kishë bërë Serbia, kishë pas një arsye, po e kanë bo struktura të sigurisë të Shqipërisë. Absolutisht që se përgjigje tjetër s'ka pas. Ndërsa njësit që kanë qenë, kanë vazhdu me planin operativ, jënë disloku në Jasiq, ka qenë një pritje madhështore, një pritje cila... Pritje madhështore popullatën. E ka zhuë po popullatën, ju ka jepë shprejës, dhe edhe aty jënë desh, dhe më thonë me terminologi jo dëshirore të hyrjes e tyre, me kërkesa që të shpërndahi, si pas dëshirës e komandës në zonat të caktuarat e fshatrat që kanë qenë në atë ku, dhe gjithmonë përgjigja vetme, deri në përfundim të luftës, ka qenë Tahir Zemaj, se unë e kam një komandant, një opror, ati jap përgjigje, dhe gjdo vendim që vjen nga ajo është i pranushëm edhe për mu dhe për njësit që unë edhe heqa. Këto jem të i kaluë, fatkecisht me problematika caktuarat, dhe dislokimi ka ndodhë në Dugagjin, para prakisht kanë qenë njës të delegum të përgaditun edhe oficerët e karrierës, mos të hinë e hatë. Kujtësni për Propaçan, pas taj. Një sniqë, dhe më thonë, se një sitjen, akoma s'ka qenë kazerma e përgaditun në Propaçan. Pas i sniqit kaluat në Propaçan. Ka kaluat po që është formu kazerma e parë, dhe më thonë, ushtarake në Propaçan. Po një sitjen disloku në një sniqen përgaditun nga Indiri Rustem Bruqi, Skënderë Gjahmetaj, dhe më thonë, dhe oficerët e tjerë që kanë qenë lokal, shumë se Denqeke, mështë i përmendit, tash Gani Gjuka e të tjerë që janë të gjithë janë fatmirësisht janë në jetë, për pas Rustem Bruqit, Ademu Kaxhaj para prakisht veç kishë dhonë jetën me datën 2 qershor, kontaktet që kanë qenë institucionale të ushtaragve cilët tash veç kishin marë përgjithsi në organizimin e fshatrave për mbrojtjen në gasumat. Qysho arrit për në këtë atmosferë, e cila nuk është që ishte shumë mikpice për këtë grupë, ose nësi i themi brigadë, ose qëfar do, që u dhiqi prej Tahir Zemajt, si u arrit që në këtë atmosferë, me gjithat të arrihej një marveshje me Ramush Haradinen që zoti Tahir Zemajt bohej komandant i zonës operative të rafshit të Dugagjinit. Kjo brigada, faktikisht, në hyrën në Kosovë, e ka pas një numër të konsiderushme të oficerve të karrierës, të përfshi të tri brigada. Dhe më thonë, brigadën e kompletuar dhe dy bërthamat e brigada. Një njësi, dhe më thonë, që ka qenë, i emnuar brigadë 131, Rustem Berisha, dhe dy oficerët e tjerë, dhe më thonë, me urdhër dhe me vendim, të kolonelit Tahir Zemaj janë vendos i dhe janë lanën në Isniq, që në pjesë saj ka qenë edhe Agim Ramadani, edhe Zotri Shehu, cilisht edhe nga Juniki aty dhe ka me vetë dëshirë, sepse ishte komandanti batalionit parë Brigadës 134, dhe a i ka shpet dëshirën që tjetë ma afer pasi që ishte nga ajo zonë. Këto jenë të i kalu me këmgulljen e kolonelit si komandant që une do të futem në teritorin e Kosovës, pa më varsisht kush do që mdel për paran. Dhe pas takimit të dytë që është zhvillua mes një individi cili paka shumë ka qenë do shta ajë përgjegjës që i kryesuar për qasje destruktive Sali Veseli. Po, ka qenë i vetë emruar të quaj si përgjegjës për reken e keqe, dhe duket që kjo ndikim fatkecësisht, po ato kanë qenë atëherë, kanë qenë shumë si përfaqësore, edhe të Ramush Haradina, i cili ka thonë që jeni të pa dëshiruar dhe duhet të ktheheni, ose për ndryshe duhet të shpërndaheni si pas logjikës tonë komanduese dhe vepruese. Ndërsa përgjigja ka qenë që ne do të futemi, në momentin kur ka pa që ekziston kjo këmgullje, bile është ofrua dhe ndima, a keni nevojë për transport, plus para kalimi ka ndodhur në për zonat dhe në për fshatrat ku kanë qenë grupet e tyre. Me një herë, në këto të fillimet, pas disa ushtrimeve dhe përmbushjes se numrit të brigades, ju e dini, ka ndodhe një prej betejave që është më të lavdishme të ushtrisë lindore të Kosovës, beteja e Lojës. Para se më shku aty,
Pra qysh Ramush Haradinaj prej qëndrimit që nuk keni të dëshirum, pastaj pranon që postin që ajë mund të të tja... Kjo vjen më vonë, pas betejës së Lojës. Mm-hmm. Sepse një ditë para betejës së Lojës ka ndodhur një incident, domethënë i lig fatkeqësisht. 4-5 ushtar të njësisë së brigadës 134 kanë qenë duke shkuar për Shqipëri për të pritur armatimet dhe ndërlidhja që ka qenë me Rustem Berishën dhe me Agim Ramadanin. Dhe në momentin ku ka qenë një numër dikon prej 1000 vetave të prit për me shkua për armatim, ata janë dalë në fshatin Jerznez dhe janë ndërgu në Glogjan të Deçanit. Mm-hmm. Aty janë maltretu fatkeqësisht, janë rra, njën e pëtyre... Ka qenë ushtarë të ca Jerznez? Po, njën e pëtyre edhe është plagos, përshkrimin se si e bojnë, është turp edhe sot për me spjegua, dhe fatkeqësisht prej një të ashtu quajtur, do më thonë me nofken të geri, janë vendos edhe plus para makina, dhe kanë arë deri te... Po, kanë arë deri te zonën e siguri, deri te zonën ofër njësive ku kanë qenë, në atë mënyrë, do më thonë, të zhveshur, të rrehur, të plagosur, dhe Po të shpërmend edhe një herë që këta ushtarë janë maltretuar dhe janë zhveshur. Pra, faktikisht, po, kjo ka ndodhur. Dhe pas këtij incidenti, atëherë ka lind takimi ushtarë, siç duket Ramushi, duket që në atë kohë ka kërku falje se ka ndodhur një incident, nuk do të ndodhë më, dhe këto kanë qenë tani fërkimet, por edhe mënyra e ofrimit apo mos ofrimit të bashkëpunimit. Pas betejës së Lojës, ka ndodhur tani veprime tjera dhe masiviteti i rritjes së ushtarëve në njësitë operative ka qenë domethënë në kontinuitet e sipër. Sepse atë sa ka pranuar kapaciteti, se kjo vlen edhe me shpjegu se unë përsa po vjen keq, edhe ushtarakët të cilët kanë vepruar aty hezitojnë me shpjegua, janë të cunguar në veprimin e gjendjes reale. Se ka pas 3 edhe tash që po përballem me këtë procesin e veteranëve. Dhe ju po e shihni arsytimin ku po vjen për pranimin e statusit të veteranëve, përmendet edhe mbrojtja territoriale, edhe mbrojtja e fshatrave, edhe njësitë e rregullat operative, njësitë që kanë qenë në uniform, sepse ka pas edhe njësi që kanë qenë në komandë të fshatra dhe njësi të mbrojtës territoriale, po që kanë qenë në komandë të zona. Ndërsa ushtarë aktiv kanë qenë me numër dhe me statut të ushtarit dhe me veshje, me uniform, me detyrë, ku ata, pavarësisht vullnetit fshatit, janë deleguar edhe në vende tjera për të kryer operacione luftarake. Dhe në kuadrët kësaj, është ka arë deri te konfrontimi rreth komandimit të zonës. Dhe kjo ka ndodhur pas betejës së Lojës, kur edhe njësia tjetër e brigadës 133 është disloku në pjesën kur ka qenë bashkë pjesa komanduese që i thojnë në Zhebel Bardhaneq, ajo pjesa Ramush Haradinaj, dhe zona, në zona cila është formu e lugut e baranit, ku Nazif Ramabaja caktohet si komandant, dhe derisa e ka themelu edhe brigadën 131, kompetencë cila është marrë nga njësia e cila është udhëheq në atë kohë nga Rustem Berisha, dhe në është formuar edhe një kazerm ushtarake në Baran, edhe është dhënë edhe betimi, është formuar edhe brigada, edhe janë nda përgjësit. Po kjo ka ndodhur pas marrëveshjes e cila është bërë për unifikimin e zonës dhe formimin e kësaj. Pra, ju keni ikën shumë ofër të Erzemës, së domos pas luftës. Dëgjo, kjo ka gjenë, tash fakti, po kjo është njëra se si e vlerësojnë edhe ushtarët, faktikisht, se ju e dini me një grup, është editur, ndoshta ju e keni ndëgjuar, kur Ramush Haradinaj me një grup shkon në kazermën e Prapaçanit, dhe kërkon që të largohen nga kazerna, ta Erzemaj fatkeqësisht, po e thëmë këto dhe po e thëmë nështë apak është nuk e më takon mu me thonë, po aj betimi që nuk do të kemi plumba për shqiptarë dhe orientimi që veç gjithë fuqin edhe dijen të drejtojnë kunder armikut, ka qenë koshien që mund të ndodhë një diçka e tilë, sepse edhe një njësit ndërve pruse kishe familjar të ndryshme, për shumë një vla ishte ushtarë nga ana e Tahirë, tjetër ishte ushtarë nga ana e Ramushit dhe ata pjesa tjetër kërkonin, Tahir jep urdhën që të lëshohet kazerma, do më thonë lëshohet kazerma,
përkundër sistemit, se tash po i shohim këto propozitetet për më thyrë lavde dhe për Saliçekun. Një ndër kërkesat permanente aty në ka qenë që Saliçeki të largohet nga zona e Dugagjinit, sepse kishte lidhja direkte që ishte edhe me LDK-n, me presidentin Rugova. Bile, kjo e ka historinë, sepse edhe largimi, delegimi ti në Shqipëri për ndime dhe për kërkes shtes është dikon një muj dit për para ofenzives shtatorit. Dhe a i ka insistu që jo, dhe më thonë, nuk do të dalim, dikur koloneli sjell urdhër të prerë dhe fillojnë të largohen. Në momentin kër fillojnë të largohen, atëherë e shohin që qka po bojnë. Dhe më thonë, është një farë loj pishmon laki aty për aty. Edhe kërkohet që me insistimin e gjithë komandantëve që kanë qenë të zonës, të fshatrave, bohet takimi në Lukë, do më thonë dy takime të vazhdushme, propozohet Tahir Zemaj për komandant të zonës e tretë operative të Dugagjinit, propozimi shkon në Tiran të Ministri Mbrojtës Ahmet Krasniqi, propozohet struktura komanduse e zonës dhe nëzërët edhe dekretit, do më thonë që i dërgohet. Nëse mundëm me pos... Do më thonë që i dërgohet, do më thonë edhe gradimi, është të ki pjesë edhe komplet struktura ku Tahir Zemaj caktohet komandant, dërsa Ramush Haradina e Zavens komandant, dhe e prorë tjerë ndahen si pas detyres komanduse. Pas kësaj, dhe kur e pani gjithë popli i rafshit të Dugagjinit, faktikisht këtu në fikim, ishte edhe një shpresë më e madhe për qlirimin e Kosovës, sepse lufta vihe dhe kanalizohej në aspektin institucional dhe ushtarak, nuk ishte mo qëllime që të hudhet një plomb dhe të lihet populatat civile në mëshirë të fatit të forcave serbe, ashtu si që kishë ndodhë. Kjo është vendimi me 5.9.1998. Pra vendimi kur është mërru... Kjo është grada, po kjo është flata për zonën, dhe më thonë e kia aty si komandant i zonës të tretë operative të Dugagjinit. Kjo është veprimi i gradimit. I gradimit në kolonel. Po, e zonën, dhe më thonë, zona është që është dërgua, është edhe kia edhe në është dokument edhe i faktum në libra edhe në media i cili është dhonë, ku që mundët, dhe më thonë, është kjo pjesë e ki në faqen në faqen 99. Me fokusu në fakt këtë pjesë të librit. Në faqen 99. Pa kjo është vendimit për i emrimit. Po, i emrimit. Do më thonë, kjo është vendimi i emrimit, ndërsa propozimi, kështë të shkuar, pa ashtu, është vendimi i propozimit i cili është dhonë nga vetë Tahiri dhe Ramushi cili ka shku për Tiran. Kjo është vendimi për, është në prapaqen me 28-it, 1999. Do më thonë që është dhonë, ndërsa vendimi është me 23-8-it pas 2 dite për themelimin e strukturës komanduse për rafshin e Dugagjinit, e cila është që zona e tret operative për Dugagjin. Pas kësaj, kanë fillu nëzirja shkresave të përbashta, dhe më thonë që ka qenë njëftuse, ku mes këtyne e ki datë 22.8.1998, kur kjo shkres, i urdhërohen shtabet të ashtembrojtëve teritorialit, të kalojnë në mekanizmin institucional ushtarak, e cila flet e para për mobilizimin, e dyta është kush duhet të përgjigjet mobilizimin, cili është organizimi tashiri i mbrojtës teritoriale, dhe më thonë, në gjitha komandat mbrojtës teritoriale në vijat e fronde dhe të formuar njësi të operative të mbrojtës teritoriale me strukturë dhe formacion që dhe të mernin nga koordinatori, sepse ishte një zonë ma e madhe vepruse, që ishin gjitha fshatrat ishin atëherë tashve që këshin fillu të armatosrin me iniciativa po iniciativ, edhe urdhresat se kush tash lëshon urdhresa për levizje, për cilët armatimit, detaje tjera. Dhe kjo, me njëherë pas kësaj, faktikisht bëhet të një ajo intervista, vizitës e brigadës, e cila ishte në zonën kur ka pas konsistime aty ku elheshte Ramush Haradinaj, në zonën e Jablanicës e të tjera,
është themelimi i brigadës 131, ku të dytë ishin para asaj brigade ku e dhanë ushtarët betimin, dhe më thonë ishin... Brigada Jusuf Gervala, njësë. Jo, Ardian Krasniqi, dhe më thonë. Po këta i kanë rrumë, masa nëjna i kanë bu, i kanë leviz, okay. Sepse edhe kazerna është quit Ardian Krasniqi, e ka qenë baran, edhe brigada ka pas emrin Ardian Krasniqi. Bile mundë me të jusel edhe dëshmi edhe vizuele, se tash së funde i kemi gjithë, ku është edhe objekti i brigadës, edhe fotografia e Ardian Krasniqit, edhe fotografit e tjera të heronëve të Kosovës, por është edhe fotografia presidentit Ibrahim Rugova. Mm-hmm. Kjo ishte një mobilizim të aqua, po mbi të gjitha ishte shpresë për popullatën, që tash kishen bëjmë me një ushtri të organizuar, si do mos pas betejës e Lodz, betejës e Lux, e cila nuk përmendet pak, dhe mbrojtja e vijave të luftimeve cila ndodhe deri në ofenzivën e shtatorit. Atëherë, e kini ndëgju këtë historinë kur vijen këta përfasus të ashtu quajtur të shtabit të përgjithshëm. Vetëm një detaj. Në këtë studio, zoti Ramush Haradine ka thënë se ai ka qenë pjesë e betejës të Lozhës. Sidomos pjesën e dytë ditës, ai tha unë e kam përmbyll atë betejë. Pra për saktësim, për shkak se shpesh... Unë e kam thonë drejtën edhe tash në mund të flasim edhe për deklaratat të individve që janë thonë, por nuk e kemi gjetë, nuk e kam gjetë unë askush një dëshmi akoma dhe i sot që më datën 5-6, dhe më thonë, kur është zhvillu dhe desa e dorzu komplet zona të këmbrojtë teritoriale, si që spjegova dhe të asë, dhe më thonë që e ka pa dikush Ramush Haradina i natë pjesë. Okej, mirë. Fillut me folë për disa individ, pra arrijet kjo marveshje mes zotit Ramush Haradina dhe zotit Tahir Zemaj, bon disa urdhëresa të përbashkëta, pra duket se situata është kënë rregull, është unifikuar pra formacionet të ushtarake atje, pastaj shumë shpejt lindin përqamje. Kur kanë fillu dhe kënë e konsiderën e ju si njëri ose njerëz, si grup që kanë fillu me e përqa pra këtë unitet i cili ishte kriju për dy komandantëve UQK-s. Po tash, me një herë, dhe më thonë, tash pasa një kohë shumë të shkurt. Shumë shkurt, pra shumë shkurt, si ka zgatë shumë. Edhe mas pare se veprime në këtyre të rënë, kanë pasu vizitat për takimet të atyre që e kanë quajtë vetën shtabë përgjithshëm. Edhe në takimin e parë, ku kanë qenë, shumica atyre në paracitur prapje, në paracitur me pseudonime, dhe më thonë, jo me emra të përveqë. Nëso, Tahir Zemaj, sigurisht edhe Ramushi kanë qenë me njerëz të cilët i kanë rrëthu në atë takim. Dhe me një herë është insistu që ne nuk e njohim atë marveshje. Kjo marveshje... Pra si vendim i shtabit përgjithshëm. Si vendim, nuk e njohim këtë marveshje. Shtabi përgjithshëm është ajtë që cakton komandant edhe udhëhec, dhe ju afrojnë dhe dëshmi të tjera, dhe më thonë vendimet e tjera, kur këta i caktojnë në detyra tjera komandusë. Të dytë? Dhe më thonë, po, ta i... Ramushin e zhvendosin komandant, nërsa ta i e në thonë që ty do të qojmë në një pozitë tjetër në shtab të përgjithshëm, si hierarkia dhe si gradu shtarake, nërsa oficerat e tjera, si që shënë Ramabajen, nëse disat e tjera, i caktojnë në zavencat të individve cilë s'kishin asë përgadit e ushtarake, po s'kishin asë një dëshmi që mundën me zhvillu një. Kjo është e pa pranushme. Kush është taj që ju ka kumtu këta? Po delegacione, kush është taj që në ka... Që ju ka dhonë këta, pra që Ramush Haradine do tjetë komandant, vendimi nuk pranohë, për shakë se nuk është vëllë për... Praktikisht, në takim kanë qenë Hashim Thaqi, Jakub Krasniqi, Recep Selimi, Rambuja, nëse s'ka bëj... Kjo është zhvillu në Dugagjin. Një parë është zhvillu në Bardhanis, edhe aty, edhe i parë faktikisht në kaserme, në zyren ku ka pas komanduse koloneli Tahir Zemaj, edhe kjo faktikisht nuk është pajtu në mënyrën e komunikimit, po ka thonë gjithë gjithë që e keni, edhe për këto gjana, unë e kom një e pror, është ministri më gotës, është komandant Jamet Krasniqi, urnën i drejtërën, nëse ai dhe ju keni bashkërëndim të aktivitetën, unë e di që egziston një marveshje dhe ne nuk e kemi t'i kalu problemet që janë në teren. Populli i rafshit të Dugagjinit tash është i organizum
edhe ju strukturum, pavarësisht këtyre gjanave që ju po pretendani, dhe kërkesa ka qenë vetëm të ketë unifikim edhe bashkërendim të aktiviteteve luftarake. Kjo nuk ka ndodhë, nuk është pranu, është prisha e marveshje, Ramushi ka hesht fatkecisht aty, dhe bile kolonelit e Erzema e kalut që deklarohet se si ka pasu këj vendim dhe që ka mëndojnë në rafsht të Dugagjinit, cila është tash pjesa tjetër që ndërlidhët kështu dhe, është prisha e marveshje, këta kanë vepru me dveten, ata me dveten, por bashkërendimi në teren duke që ka qenë... Pra ka vazhdu lufta? Lufta ka vazhdu, po dhe bashkërendimi ka vazhdu me një paralelizem të ashtë të quem në komanda, po në zonat të veprimit, që ne quem dhe në Bistric, dhe në Bistric ku ka vepru Ramushi dhe në Bistric e kënej, ku kanë veprua forcat që i ka ullheq kolonilit Arzema, dhe këte në kufijat ja me drenicën edhe pjesën e klinës. Vim të momenti kur është rëheq, pra momenti që, si që dhatë dhe në fillim, pra vazhdimisht përmendet. Kur ka vendos, pra pse mu të rëheq të Arzema me ushtarët e vetë pri zonës Dugagjinit, edhe pse, fakt, përshka kësë është, ndoshtë të vendimi ma ajo që përmendet mas shpeshti në raport me këtë figurë. Po, është të vërtet që përmendet, është të vërtet që përmendimin tim kështë përdoret, s'ka ishmeresht. Tendencat janë ato që i thash të propagandës para prake, por edhe të ike se përgjithsisë edhe të tjerve, që kanë pas në raport me luftën dhe zotimet për t'i dalë zot luftës. Bite gjitha, në logjikën e funksionimit, ushtarak, por edhe shpirtëror, të agjës tim, kolonel Tarzema i ka qenë publik Kosovë, qytetar i Kosovës. Edhe në hyrje, edhe në gjatë zhvillimit të betejav, logjika ti ka qenë që ta ruaj popullatën civile. Nuk ka mendu dhe ka besu që nuk i duhet Kosovës as liria nëse nuk kemi popull shqiptar shumit, apo të dëmtuar me qindra mija të vrarë si që kanë qenë në Bosin. Kështu, a i gjithmonë e ka spjegu edhe me mburë edhe me krenari e kanë brojt. E përmenda betejë e Luks, nështë një betejë cila nuk përmendet, sepse ka pas banorë shqiptarë që kanë me të blokuar brenda qytetit të Deçanit. Një ndërta ka qenë edhe nëna ime. Për mujtë të tërë s'kanë pas mundësi levizë, dhe kur zhvillu betejë e Luks, qa që në demolu forcat serbe prej gjujtës që kanë qenë në organizimit të asaj beteje, dhe më thonë gjujtës e Minahelze, sepse aty është edhe shpenzu tash kjo pjesa e mungesës e armatimit, për mes milion forcat serbe me hy në zonën e veprimit, që është konsideru zonë e veprimit të njësive operative të ushtrisë timtore të Kosovës, sa që e kanë shua dhe Deçanin. Këto e ka dit, ta Erzema, ka mujtë mu dislikun Deçan. Ashtu se qështë edhe nga beteje logis që ka mujtë me hinja dhe në kazarnën, kasermën e ushtarake të ushtrisë Jugoslave. Por, njëra mbrojtës e popullësisë civile ka qenë e pa mundshme me atë armatim dhe matë fuqi qëfare ka pas nga një sulmë si që ndodhe në vitin 1998. Tash, zona kur ka veprua, dhe tash që keqëpërdoret, zona e veprimit të njësive operative, sidomos këto që kanë qenë nën komandën e kolonelit Arzema, ka nërë duke u ngushtuar. Ka ra Uniku dhe pjesa e Rekës e Keqe, shumica ushtarve dhe oficerve dhe gjitha tyre kanë kalu në Shqipëri, një ndërta dhe Rustem Berisha, Agim Ramadani, apo këtë tjetëri që quita Sali Veseli e këta tjerë të Ramushit, gjithë një pjesë ka shku në Shqipëri, në Emaljoki, Kardhi, Plagosën, në spitalin në shtarak të koloneli, dhe shumica ushtarve, ata që kanë mujtë, kanë ardhë në zonën këtu ku kanë vepru këto njësi. Në gusht është rritë intensifikimi i luftimeve dhe sulmeve që ka ndodhë rrëth zonës së tretë operative, ku në muajnë gusht, do më thonë, ka ra dhe Glogjani. Dhe edhe ata ushtarë, edhe ato njësi, jenë afrua dhe kanë qenë në bashkërendim qoftë të sulmit, qoftë të mbrojtës me njësi që jenë heqë. Po krahës këtyre, është afrua dhe popullësia civile, sidomos rrëth
kazermës së Probaçanit. Pjesa tjetër që ndërlidh me Lugun e Baranit akoma ka pas një mbrojtje edhe një stabilitet të luftime utarake që vëllëheqin nga Nazif Ramabaja dhe prurët e tjerë të cilët Musa Dragaj, shumë të tjerë, tashmë Zgjakova që ka vepruar në zonën e Dushkajës, të cilët i kanë marrë vijat e frontit. Edhe unë ty po ta jap këtu, domethënë për këtë bërë me tregue ndihmën reciproke edhe bashkëndimin e forcave që kanë qenë, sepse harrova me tregu për çdo ditë është majt edhe ditar, edhe dokumentar nga njerëzit që kanë qenë kompetent, qoftë për zbulim kundër zbulim, edhe këta që kanë qenë te policisë ushtarake, këtu të përmendit. Po, domethënë çdo ditë që kanë marrë raport ditor, edhe që është i faktuar, edhe që janë pjesë e ditarëve të luftës. Domethënë që ku është për shembull aksident mes forcave qeveritare dhe jo qeveritare, sot rrethorës 22, na erdhi lajmi se ekipi i cili shkoi në Isniç për Gramaçel për të pritur armët municion, hasën në njësitë para qeveritare, do më thonë, dhe të ashtu quajtur të gjerë me bandën e vetë, do më thonë, e sfigon... Për atrasin që përmendën, po, faktikisht. Do më thonë, gjitha jenë, do më thonë, raportet ditore që jenë shkue për komandantin edhe ku duhet të intervenuat. Dhe tash për të ajap të vesh që është interesant me ditë edhe publiku, ose këta që e majnë prënsin bi luften, që flasin vetëm në vetën e parë, e ki një dokument, dhe më thonë, kur kërkohet ndihmë nga Ramush Aradinaj, sepse ishte rrethëku pjesa e zonës së Glogjanit, dhe më thonë, ajo pjesë që ndërlidh rrugën, që ndonë rrugën për Gjakov, dhe ju këshin afru shumë njësit për gusht, ta shë ki me datën, konkretisht është me datën 10 gusht, ku me urdhën dhe më thonë të kolonelit Tahir Zemaj, me datën 10 gusht nga rkohet Nazif Ramabaja, për të vëzhguar situatën pas ofenzive se madhe forësërëve në kontakt me Ramush Aradinaj, dhe më thonë edhe ku vetë e delegon Nazif Ramabajen, dhe më thonë të shkojt direkt në shtabin e Glogjanit. Po, me këtë rast, do më thonë, edhe formohet ekstra një njësi, do më thonë, intervenuse për intervenime të shpeta në Glogjan të Deçanit, ku këta njerëz jënë gjallë, do më thonë, jënë gjithë jënë gjallë, po nuk janë partizan që flasin në për media, as janë biznesmen faktikisht, as nuk janë të gjarë të ndera, do më thonë që i kije Isuf Krasni që komandan njësiti, Naim Kolica, Blerim Sadria, Ahmet Thaci, Miftar Kelmendi, Gjavit Krasniqi, Bekim Morini, Artan Bezera që edhe plagosen faktikisht në këtë mbrojtje. Pas rame se Glogjanit, të më thonë, shumë kjo gjitha këtu edhe njësi, edhe ushtar, ofrohen rrëdhë dy kazerma, të më thonë, edhe në Baran, edhe në Propaçan, po popullësia vije edhe pjesa e Lugut të Drinit, që quim ka pjesa e Klinës dhe Drenicës, edhe popullësia e Rafshit dhe Dugagjinit, dhe dikon, si pas dëshmive, edhe të UNHCR-it asajkoj, edhe të përfasuzve të OSB-s, edhe të ashtaj raporti që ka pas me atashejt në shtarak, Volkvan Kaufman, i cili e ka një liber të bëtum, ajo që flitet edhe për tërheqen e njësi dhe shpëtimin e populatës civile, thua që dykon 60,000 qytetarë, pa forca, jenë ledhë rrëth ku ka veprua Tahir Zemaj me njësit operative. Urdhëri për tërheqe, këto e thëmë përgjësit pëllot, ka arë nga Ministri Ahmet Krasniqi për të dalë mbi rrugë, që ne i thojmë mbi asfalt, jo për tërheqe të tërën në Shqipëri, edhe për këto në vjeket që njerëzit që kanë qenë edhe oficerë edhe ofër kolonelit Tahir Zemaj nuk e spjeguajnë, nuk dalin me e spjeguajnë, nuk e di arsyet e tyre, edhe ata që kanë shku para kolonelit në magistralin, po, dhe është siguru nga këto forcat që kanë nga përfaqësuesit e OSB-s, konkretisht nga Volfan Kaufman dhe me kontaktet direkte që ka pas në Amerikë përmes Hajdar Baraktarit që ju e keni pas edhe këtu, edhe përmes mu prek popullësia civile dhe ushtarët në uniform, dhe më thonë në uniform me kalu në pjesën të rrugës. Tash, njësit operative që kanë qenë në Propaçan, kanë qenë 400 ushtarë,
të uniformum. Po fleste në komandën e brigadës 134. 600 kanë qenë në Baran. Që buen... Tek Nazif Ramallaj. Po, 600 dhe në 700 kanë qenë në Baran. So është lista emrore e sakt. Dhe 250, dikon 250 dhe në 300 kanë qenë në Bardhanesh. Që kanë bu dikon komplet forcat. Emen për emen 1300. Kër i ka vendos në resht, ta Hirzemaj, pasi kësë kanë dalë, mi rrugën, do më thonë, kanë qenë 2000 forca të uniformura, cilat janë nimruar emën për emën. Ka pas edhe tjerë, pra, asaj si që përë thotë kërë qeveritarë dhe jo qeveritarë. Për të gjitha zonat që kanë ardhë dhe që ju kanë bashkan gjitë. Në kuadrët kësaj, unë i ledzova, si kur i ledzova emrat, shumica ushtarëve kanë qenë të asaj zone. Dhe familjet e tyre, panvarsisht që ka qenë një farloj garancë që nuk do të preken, ju kanë bashkan gjitë ushtarëve edhe familjarëve të tyre. Këta e njësë për me kalu rrugën, ka po me kalu rrugën për munisë drejtë kufirë. Problematikën e tërheqës e kanë bo populatat civile. Në më thonë që është pëthuj se 12-13.000 persona jënë bashkan gjitë me ushtri. Dhe ju ka dasht kolonelit ku kam rrinë në një pikë, para se të zbretë në rrugovë, me e da populatën civile të cilët nuk ka rritë, sepse ushtarët ishin me familjarët e vetë, edhe familjarët e këtyre komandanta, dikush nonën, dikush babën, dikush motrën, dikush lavën, dikush plagosën, dikush pa plagosën, dhe tek atëherë, në pa mundësi, dhe më thonë, të grumullimit, edhe të strukturimit të forca, pas daljes e në rrugovë, dhe strukturimit të atyre që kanë betë, më thonë, vjen vendimi që ka qenë sulmi në thyrën atje kufinit të Trekanxhe, ku kanë hup jetën tre ushtarë, dhe pjesa tjetër, sepse ju keni pa këto incizime që ja pagim Ramadani, kjo ndima për me qelë rrugën, për me qelë rrugën që njësit mu tërhejgjve mendja dhe me kalu njësit. Ushtarë që kanë qenë me familjarë, janë demobilizu dhe kanë vazhdu për malzi, dhe më thonë dhe rëzhaj me familjarët e tyre, ushtarë që kanë qenë në uniform, kanë vazhdu me kolonelin dhe kanë arrit në papaj edhe në Shqipëri. Dhe tash, pëse kjo keqë përdoret? Pëse kjo keqë përdoret? Kjo keqë përdoret qëllimshëm, sidomos për ata që nuk kanë qenë fare në zonë, ose janë largu nga zona shumë ma herët, po thuj se 2-3 muj dit po ardhe ofenziva e shtatorit, dhe unë e kom arrit me siguru një dokumentit cilë është sekret gjatë gjykime o këto që ndonë në procesin e kunder Miloševićit, edhe tash edhe më starroj për armatimin që flitet dërzimin në këto të që e kesh përdorin, një dokument se cila ka qenë veprimi, cili ka qenë veprimi i forcave serbe në raport me njësitë e kolonilit Arzeme. Që kjo përmban datën, dhe më thonë është komanda e Korpusit e Prishtinës, që është urdhër, dhe më thonë, edhe që është sekret ushtarak, dhe më thonë, i besushëm, se tash është në gjuhën sirbe, po e kom të përkëthime. Edhe ka datën e banë, datën 5.9.1998, tash do të epi, që kërkojnë gjithë koncentrimin e forcave ushtarake, paralimentare sirbe, në sulmin rrëth kazermës e Prapaçanit. Dhe, po të ledzaj se e kom përkëthujim, po, veç po të ledzaj qka thot Pavkoviqi që i dërgohë, do më thonë, si komandant që i urdhën forcat po, të Prishtines, ushtrin që e mobilizan. Urdhër për mbështetit të forcat të MPB-s në shpartalimin të DTS-s, do më thonë, njësive terroriste shqiptare në regionin e Gjerë, dhe më thonë, të fshati, dhe më thonë që fillon pe fshati të ratish, edhe jepet harta, vizatimi, dhe më thonë, nime, pedhin, pej, 4 dhe Gjakov. Dhe që që a thëtë, dhe më thonë, pjesën e parë, thëtë në anën vërjore të lumit Bistrica të Deçanit, gjendën DTS, njësit terroriste, të forta
në vijen e fshatit Isniq Prapaçan Brëligj Vranoc, shtabi kryesor i këtyre forcat gjendet në fshatin Prapaçan, në kryet e të cila gjendet oficiri i armatës Jugoslave, bivshi oficer Tahir Zemaj. Në fshatin Prapaçan gjendet edhe kazerma me 400 terrorist, intervenimi i këtyre forcat është i mundur, do më thonë, në këto drejtime edhe i urdhëron gjitha forcat për mëselmua, nuk bëhet, do më thonë, nuk bëhet fjalë për të tjerë. Bile këtu ma poshtë thët, për shkak që mundet me pas civil, i jep edhe me numër të sakt, do më thonë, i numër, do më thonë, që thët janë 12.000, si pas informatat të ty, në thët janë 12.000 civil, që thët janë grëmbullua, rrëth kazermës të... Që gëgjat sakta, se numër për 12.000 rrëth kazermës dhe se që ne i thojmë rrugës se pjesës që ndërlidhë që vjenë prej baronit dhe pjesës e poshtme, është kogja i sakë që 12.000 qytetarë kanë qenë, jo këta të isni që të fshatra, po kanë qenë njërës të grumbullu nga zonat të tjera. Dhe kjo të regon, dhe më thonë, kjo të regon se ku ka qenë sulmi i koncentruar. Jo pse tjertë si kanë bohe sa, po e kanë pa fuqin e forcave, dhe më thonë edhe të balafacimit të forcave. Okay. Kjo pjesa që ndërlidhet, kur kanë shku në rrugov, edhe këto e thash, jënë dokumentet të pranim dërzimit gjdo ushtar, dhe më thonë, që është demobilizua, edhe ka vazhdu me familjen e vetë, me numër dhe me shifer e ka dërzua armën qëfare ka posedu. Edhe kjo ka dërzu komandantit të shtabit rajonal Rugova, Smail Hajdaraj. Që vazhdojnë për Rëzhaj, po, dhe për Malzi, po, që kanë qenë, po, si me familjet e tyre. Jo me dëshirën e tyre, po, që ju kanë bashkan gjitë familjet e tyre. Edhe ne mund të posedojmë se kemi me 10 fotografi ku shihen kolonat e gjata, nuk din me dalua, ashtë Tahiri në kryet e ushtris, po ashtë në kryet e popullësisë civile, sepse jenë përzime me familjarët e tyre. Dhe gjdo armë, dhe më thonë, është e faktume dhe dokumentume, edhe këtu është me vullë, me nënshkrim, dhe më thonë, që ju kanë dhone, që ju ndërzu në shtabin e Renal. Pjesa tjetër ka vazhdu për zonat e tjera që në konë. Okej, Tahir Zemaj i kalon në Shqipëri. Tash, kjo puna që e thatë. Vështë ta spjegaj, sepse ju kini patu pamit që i qeter të e se nisni që të ndërzu armatim. Unë e thashe dhe në fillim edhe ato e din gjdo kush jetan atje, sepse nuk e din aj i Gjelanit, ose nuk e din aj pej Gjermania, apo nuk e din këta të shtabit që kanë najtë rëgner me po, se si jenë armatos populata vendore. Gjdo fshat, para se pëthuise dhe para se marrë dhe ta i reminjësit, i qëshin fshatarët për mu armatosin në Shqipëri. Edhe armët i bleshin me kontributin e mërgjimtarve të tanë që kanë etu, për gjithë do fshatë, unë bledhëshin ato ndima. Pjesa qytetarve që në betë, faktikisht ka qenë një thirja aty, edhe cilët ata që ka kanë mujtë, mësë me mshef, ose sepse vende ka qenë pëthuise edhe i thatë, i zbrazër, cilët i dërzojnë ato armë, po ato armë nuk janë astu shtrisë, dhe më dhonë, asjen të ajitë, asjen të ramushit, asjen të ushtarve të ushtrisë limitarët të Kosovës. Ato e në armë të banorëve cilët ishin armatos, hëllë dikush blej, dikush këse ka pasë dhe këse aferat këtë në komandant avshit e blej armatim, dhe kjo është dhe. Edhe unë e thamë, edhe pare jush, vetëm nëse një njeri i vetëm në Kosovë, Dravsh Dugagjini, gjindët që i ka thonë Tahir Zemaj, apo një oficeri tinaj, apo një ushtar varëci tinaj, që me dërzu armen, unë e ja përgjësi edhe morale, edhe institucionale, qëfar dhe qofta jo. Por kjo kështë përdore, dhe më thonë vazhdimësi, tentuat hildhet balt, po harrojnë që shpëtimi popullatës, si fakti ma madhor, edhe shpëtimi e saj masakrët të planifikura, cila është e faktume në gjukatë të Hagës, si proces, dhe tash nëse indegjoni, sepse ju e një media që përshëj për cjellën edhe këto intervistat e generalve sërbë, në më thonë, shtytja nga aparati shtetëror i Miloševićit, që ka dhonë urdhën edhe për mësmuzgjell dhe mes civilve edhe ushtrisë se regullë. Ata njerëzit së djetuin, këto për thomë, sepse po mështisht e kjo logikë, komandusë, ata njerëzit së djetuin, kanë kryu familje, veprojnë Kosovën e lirë, lirëshën votuin, po nuk jenë preje e gjujtjes, apo një sulmi ad hoc, dhe përmera prej masakrav, si që ka ndodhë, edhe deformohen faktikisht nga të ashtu quajturit komandant, edhe sot cilë gëzojnë mirita qoftë në pushtet, apo ju këndojnë lavdi atyre cilë t'i kanë lonë vetën edhe në vijat e frontit, edhe
edhe në familjet e tyre. Tu fillu prej Ademjasharit, edhe duke përfundu edhe me hërën tjerë që fatkeqësisht janë lënë vetën nga këta që sot trumbetojnë dhe rrahin gjyks në emërt e tyre. Çfarë ndodhi me Tahir Zemrin pasi që ka kalu në Shqipëri, pra pas kësaj tërheqjes? Edhe pse ai nuk u kthy më asnjëherë gjatë luftës në Kosovë, pavarësisht se ka pas edhe komandant tjerë të UÇK-s që janë detyruar me kalu në territor të Shqipërisë, pastaj janë futur sërish. Pra pse ndodhi që zoti Zemri pas asaj tërheqjes nuk u kthy më asnjëherë në Kosovë? Qetash, tash unë ta sqegoj edhe faktikisht po mundona. Mbi gjitha pse nuk u kthy në betejën e Koshorës, e cila po. Pra trumbetohet si një betejë e bome prej oficerëve Ministrisë Mbrojtjes në bashkëpunim edhe me disa anëtarë shtabit përgjithshëm të UÇK-s. Pas ngjarjeve që ndodhen në kufi edhe këtyre zhvillimeve të luftimeve gjatë daljes së njësive edhe rënjes së dëshmorëve, domethënë të brigadës 134, zhvendosjes së plagosërve, ka pas edhe këto jo janë lënë plagosnit, jo janë lënë familjar të atij e këtij, kjo nuk është e vërtetë sepse është dhënë urdhër i posaçëm i veçantë që të bartën të gjithë të plagosit dhe të gjithë ata që kanë filluar marshimin me kolonelin Tahir Zemrin kanë mri shnoshë mirë në Shqipëri. Disa të plagosur që për shkak të pamundësisë së lëvizjes dhe ato din gjithkusht çdo bota e din edhe personeli ushtarak që ka qenë. Mos fokusoj shumë detaje. Jo vetëm për të qenë shumë detaje se këto janë detajet ndyta sepse është janë lënë plagosën Leoin shumë ndër janë lënë plagosën. Pse nuk u la vllavi Ramush Haradina, domethënë po u bart pikrisht nga ushtarët e kolonelit Tahir Zemrin. Ai u la bile nga ushtarët e tinaj. Vllavi Ramushit të Enverit, domethënë i plagosën është bart. Është transportu gjatë asaj tërheqje, edhe familja e tij. Faktikisht ata një ditë të dytë vonë vinë me prorin Mus Gjakova, edhe ata, edhe familja e ngushtë, domethënë baba edhe të tjerët, domethënë zhvendosen me njësitë e Tahirit. Po kjo le të mbetet ndërgjegjen edhe në moralin aty në që i kesh përdorin. Pjesa që ndërlidhet me veprimin ushtarak pas Tiranës ka qenë dislokimi në Tiranë, vendosja e ushtarëve, ata që kanë mbetur, domethënë që i kemi edhe me lista që kanë mbetur në sepse atëherë ishin edhe tentativa tjera, ishte themelimi i brigadës 142, ishin formimi i Tahir Zemrin vendoset në Tiranë. Po, këta shkojnë në Tiranë, po ushtarët janë vendosur në kazermat ku kanë qenë në Papaj edhe në Babin, në Kolsh që ishin formuar reporte ushtarake për me hynë në Kosovë. Kjo është një histori tjetër, duhet me spjegu se së hynë këto brigada, pëse u pengun, kush i gjujtin kufi, kjo duhet të takoj atyne, po fatkeqësisht ata po prejtojnë me fola, po nuk e di për çka s'po flasin. Dhe më thonë, ndodhë... Ka qenë zoti Tahir Zemri se ka tentu me hynë Kosovë që u gjujt, apo ka bëtë fjallë për të brigada që ka... Ja, absolutisht, Tahir Zemri se ka nalë, kur ko hynë Kosovë, nuk ka pas asë e farë filma në hyrja, dhe jënë gjithë do ishta ushtarë, jo kema anonim, jo rastisht ramë në juve, jo disa gjujtje, po ka qenë plan operativ, mirë strukturum, një sitë jënë futë, po këta kanë qenë komandant e këtyre brigada, do me thonë që kanë qenë, këta duhet me spjegu pëse nuk jënë leon, edhe pëse jënë këthyn kufi, bile është për ju edhe kur është kërku ndim për duga gjenë, në gusht që ka mungu armatimi, është hargju armatimi, është hargju municioni, është thonë që moj nuk mundë të Ahmet Krasni që i ka deklaru që në jej futën në zjarë nuk kam asë një kapacitet, asë një mundësi me dërgu asë material shtes, po asë njerëz, dhe kjo me shkurin e Saliqekut, kjo ka dalë të një në si përfaqe që mundësia për me ndihmu me njerëz edhe me armatim është e pamundshme, edhe për këtë arsye të një ka pasu edhe veprimi i të kurrjes edhe dhe të të reqa. Që kanë bo të erëzimej me shok pro pasil të reqa? Gjithë oficerët jënë bledhë në këta që kanë qenë komandus, faktikisht. Jënë bledhë në Tiran, edhe ju e dini... Rëth Ministrisë Mbrojtjes, Laprak që është... Po, në Tiran, dhe ka qenë edhe zyra Ministrisë Mbrojtjes, ka qenë një darkë organizume, dhe mëse Tahiri ka ardhë i fundit, përthuj se nga të gjithë që ka ardhë në Tiran. Më thonë, për të gjithë oficerëve ka ardhë i fundit në Tiran. Pas i ka ndalë gjithë oficerë, dhe më thonë edhe ushtarët, edhe pjesa, vendosja, rivendosja, kujdesja se ka janë
domthon 3 ditë kanë ndajt në kufi duke u kujdesë se ku janë ushtarët, me ata që kanë mujt shumicën me kontaktu. Pjesa që ka dalë në rrugë sepse ka qenë një bllokim edhe i tyne, edhe i familjes, dikon kanë qenë më shumë se 20.000 vet në një farfushë që ju e kanë dhënë edhe mediat e huaja, derisa është siguruar që edhe ata janë shpërndarë dhe kanë vazhduar dhe janë të sigurt. Domthon Kolonel Tahir Zemaj kam rri fundit për kthyrjen në Tiranë. Dhe ju e dini me datën 21 shtator, kur është organizua jo darka pritësin nga ministri Ahmet Krasniqi, atë natë është vra ministri i mbrojtjes. Pas darkës që ka pas më oficer. Pas darkës që ka pas më oficer dhe gradimit faktikisht edhe të kolonelit edhe të tjerë. A i vranë ndërjerë me bisedu me Tahir Zemaj për atë darkë? Sigurisht po, sigurisht po. Se... Ka qenë i frigum Ahmet Krasniqi, pra, ka ditaj që po... Po është interesant, është interesant se Ahmet Krasniqi... Me që se ka pas një, edhe, pra, është qarmatus ushtarët po, të ti, po, këto nuk e di, se edhe këto është më rëndësi, ka herë me potencu, se mënyra se si është qarmatus, është bastis Ministria Mbrojtës, ju kanë qarmatus personeli, takimet që kanë qenë paraprake me këta përfaqësues të shtabit përgjithshëm, kërkesa atyre që me hek dorë pe Ministrit Mbrojtjes, po. Domethënë dhe presionet të tjera dhe që ka ardhë dhe të nata e rasës. Po, Ahmet Krasniqi atë natë, koloneli e kujton vetëm si është frigu për fatin e Tahirit, jo për jetën e vetë. Mm-hmm. Domethënë dhe për këtë arsye nuk e ka lejua që koloneli tjetë pjesë e darkës, Tahir Zemaj. Dhe e ka vendosë, jo, e ka vendosë në zyrën e Kosovë, që ka qenë në atë ku udhëhec Ilias Ramali dhe këta të tjerët. Sepse sigurisht informatat ato për cilët a e ka pasin e intuitë dhe përvoja tipi ushtaraki, por mendimi im është që ai nuk ka besu që mund të ndodhë ajo në shtetin shqiptar. Mm-hmm. Dhe pas vrasjes, disa prej oficerve vazhdojnë në qendrat të stërvitorëve dhe pjesa aktivitet Ministrisë Mbrojtjes, koloneli shkon në Gjermani në një periudhë deri në fillimin e vitit 1999. Në fillim të vitit 1999, prap kthehet në Shqipëri, prap në Ministrinë e Mbrojtjes, për të vazhdu me detyrat ushtarake, në atë kohë ndrohet Ministri i Mbrojtjes, vjen një ministër tjetër. Në fund të vitit 98, ishte arrit një marrëveshje me sheft mes shtabit përgjithshëm dhe Ministrinë e Mbrojtjes për unifikimin e faktorit ushtarak. Kjo nuk është vënë në dieni të shumë oficerëve. Vleti pra marrëveshjen që është bënë për ushtarë që hynë pastaj në... Jo, marrëveshje e strukturës, do më thonë e shtabit. Marrëveshje, jo, kjo tjetër. Që kanë kuptu, kjo është para koshares, është shumë para koshares. Nuk e dija kanë qenë njëftum, tash ata duhet me spjegu edhe vetë komandante koshares, a kanë qenë, po është një marrëveshje mes përfasuzve të shtabit përgjithshëm dhe përfasuzve të Ministrisë së Mbrojtjes, e nënshkruar, do më thonë, nga komandanti i emruar Azem Syla dhe nga komandanti tjetër Ministri i Mbrojtjes Halil Bicaj. Do më thonë, kjo ka ndodhë, por nuk kam dëgju deri me sot që oficerët, për posa ata që kanë qenë, që kanë lujt atë lojën e dy fësht me LPK-n edhe që në futë mërënda Ministrisë e Mbrojtjes, që kanë qenë në djeni të kësaj marveshe. Pas kësaj, ju e dini që ndodhë, e dini që zdo kush, a i hyrja ka qenë se është futë edhe një si tjetër e Ministrisë e Mbrojtjes që ka vërpru në zonën e Pashtrikut, ushtarak, do më thonë, është Sulejman Kolçaku edhe të tjerët, sot është edhe pjesë edhe këta generali që është i FSK-s, edhe ju i dini edhe raportet atje që ka ndodhë mes të njësive institucionale të apostrofura si FARC dhe përfaqësuesve të zonës në atë pjesë, arrestimi i Blerim Kuqit, sulmi ndaj këtyre, levizet, edhe deri te dhjetori janari i vitit 1999. Pas masakrës së Reçakut, insistimi për të vazhduar, do më thëmë, për më shku të brigada e vetë, 134, që ka qenë në Papaj, ku aty ka qenë edhe brigada 131 dhe batalioni tjetër diverzant të vëzhgus, ka qenë edhe drejt, por edhe ka qenë pjesë emrore, gjithmonë, si komandant po më këthyje. Në momentin kërë është këthyje në Ministritë e Mbrojtjes, me një grupë, është pajis, me një makinë, edhe me një grupë për 2-3 ushtarëve, edhe me datën 2 prill, kolonel Tahir Zemaj ka shku në Koshare.
dhe më thonë me 2 prill të vitit 1999, në koordinim të plot me Sali Qekun, i cili ishte duke ushtru detyren e komandantit të brigadës 134. Por, qka ka ndodhë në atë natë, ta shka edhe teori konspirative, por edhe teori të kohës, të cilat mund t'jene edhe të rastishme. Sepse kur shkon kolonelit Arezema, aty nuk e gjonë Sali Qekaj, i gjonë disa ushtarak, edhe Rustem Berishe në kasarnë, i cili fatkecisht nuk del me komuniku, i mbyllën, ashtu si që spjegojnë dëshmitarët e gjallë që kanë qenë me kolonelin, i friguar nga njerës të e tjerë se do të ndodhë diçka thuet a hirë të shkon në pjesën tjetër ku ishin të vendosur forcat e 134, edhe kështu ka ndodhë dherë në kote mëngjesit, duke e parë që diçka nuk ishte në regullë, sepse ato ishin edhe oficerët e ti, Isuf Hakla, Iskender Gjahmetaj, dhe mënyra se si kanë komunikue, eshe që ka nevoj që duhet të vazhdoj. Në ato momente, fatkecisht, tash a ka qenë e koordinume, nuk lajmërua tas Ministria e Mbrojtjes, dhe kjo natë shkon në agendje. Tash dyshimet e kolonelit, edhe në këthimin, edhe në levizet, duke që ka pasë, sepse... Pra që nuk asë një mirë pritëm, asë prej atyre që e konsideru si oficer të... Jo, absolutisht, mirë pritëm edhe shumë, edhe me komandë, edhe me raportim, po të freguar nga ata që tash vetëm ishin hyë, ishin vendos po në pozita... Atyre ushtarëve që kanë në pozita të caktuar. Pra kjo është arsye pse ai nuk është kumë në luftë. Do më thonë, pas raportimit edhe marë, sepse para se munis për atje, para se munia se, kështë bo një skanim edhe të gjendës, edhe të armatimit, se qëfare ishte, kështë kërku raport edhe për brigadën 134, do më thonë edhe për gjendën e forcave, ku janë të evidentume, do më thonë. E faktikisht, në mënyrën e mos kontaktimit, në mëngjes, pas këthimit në pjesë nga papaj, i lajmërohet Ministri i Mbrojtjes, Halil Bicaj, po, dhe i thët, këthehu thët në Tiran, e kemi një qender stërvitore që është themelue para një kohë shumë shkurt në Mamuras, janë disa oficer që janë duke përgadit një njësi, dhe eja përgadit atë njësi dhe këthehesh për në vijen kufitarë për Kosovë. Se thët, e kom një premtim të kontraktimit, të armatimit, dhe thët, do të pajisi matë njësi, e cila përkon edhe me logjikën tonë, edhe komanduse, edhe ndërvepruse. Kjo ndodhë kështu, atëherë me datën po kthehet, fillon regrutimin e ushtarve, kompletimin me oficer, formohet brigada e në gjithë emnin Mergimi, përshka këtë respektit të për të ndjerin herojnë Ilir Kunushevci, dekretohet dhe pritet vetëm dislokimi për luft në Kosovë. Dhe jënë dikon 400 ushtarë, dhe më qenë me emën dhe mbi emën, dhe më thonë list e kompletume edhe të ushtarëve atë brigadës, me oficer, me armatim, me gjithë, me ushtrime, ju i keni pa atë vizitën që i bën kryeministri Kosovës, media tjera të caktura, dhe gjdo herë pritja që sëd do të vazhdosh për me bo pjesë, do më thonë pjesë e dislokimit ku ishin duke zhvillu hetime. A është raftu dhe prej e prorëve ti të Ministrisë Mërëgjës? Po, faktikisht, sepse ka për cilë prapë pushtarë, komunikimin në kolë që ishte Nazif Ramabaja, tash situata kish leviz në rejtim, luftimet ishin duke bo në Kosharët, ishin komplet struktura pëthuise që ishte pjesë e komandës se kolonelit edhe të brigadës 139 edhe 134, që dhe të ma vonë një nëruemni për qëllime që lojnë për të dëshuar, vetëm për të humbur historinë e brigadës 134 edhe 139, jo për të ndëruar Agim Ramadanin, edhe ju e dini që, ndoshta edhe kini ndëgju, po edhe kjo disi ka pa fillu të bëhet edhe mu betonu që Agim Ramadani e Sali Qekit përmendën vetëm për betejën e Kosharës, duke ja muhu edhe një vit e sa, dhe të vite tjera të aktivitetit luftarak në teren. Dhe kështu i bike, dhe me thonë, me datë e nënë... Ka në konsideron, përgjes, përshka këse përdojmë me kalu 2-3 epizodat të pas luftës edhe vrasjën e kolonilit,
Ka qenë pra Ministria Mbrojtjes me Alil Bicajn, apo besonit që këta komandant lokal kanë qenë ata që kanë... Jo, këtë ka pas Ministria, se në thash, në Ministri këshin fut, ish fut një strukturë mrenan e LPK-së, e kitë spjegu me nëse ledzen me kujdes edhe në librin e dytë e kolonelit Tarezema, që ato i ka pa, ishte fut një strukturë njerëzve që ishin pjesë e grupeve të LPK-s, dhe ata tash me destruktivitetin e tyre, faktikisht dëshironin ta zbehnin rolin edhe të ministrisë, por edhe rolin luftarak. Mi të gjitha, nga aty vijë edhe presion edhe për komandantet e Koshares, edhe për Rustem Berishin, edhe për Anton Qunin, edhe për, okay. për të tjerë. Pas luftës, pra, kthehet Tarezemaj në Kosovë, e kina pa, pra, në disa të bime që i ka mbajt presidenti Rugova në atë ko, e mbi gjitha në një proces gjysor, që ka qenë dëshmitar, pra, kundër disa prej ushtarëve të UÇK-s. Në këtë ko, pra, është shkru shumë, edhe si fakti që Zotit Tarezemaj i lejohet armatim prej unmikut për shkak se ishte dëshmitar në këtë proces, e tjerë e tjerë. Pra, që ka ndonë në këtë proces gjysor, edhe për qëfar raste kanë bo fjallë? Po, historia tash e brigadës mërgimi e ka atë historinë e vetë të hyres në Kosovë. Oshë ndesh me pengesa, unë e thash qyshë në fillim të hyres tash në Tropoj, sëpse dokumentet flasin kjo është dërzimi i gjithë arsenalit ushtarak të ushtëria shqiptare, jo. Dhe nuk kanë pas arsye që mi pengua se kjo propaganda që dikush pëhin i armatosin edhe tash me kryua situata konfliktuose në Kosovë. Gjithë dokumentet, dhe më thonë, janë të nënshkruara nga komandantet vartës të kolonelit edhe nga e përort ushtarak të ushtërisë shqiptare, dhe më thonë, me numër, me shifrë të gjitha që janë ndërzu. Këto njësi janë pengu faktikisht në Tropoj, janë rikthy për pjesën e Prizrenit, kur kanë hynë e Prizren me insistimin e këforit, dhe sa ka arë një përkëthys, do thotë një pothojnë këta të tjerët se ju jeni duke i sulmu forcat serbe, dhe aty ka ndodhë një ndales, ka ndodhë dhe ndërhyrja nga ta disa komandant, faktikisht ka pas edhe problemet e caktura mes ushtarve, kështu ka ndodhë dhe në Gjakov, jënë ndalu, jënë re disa ushtarë. Prej njerëzve të... Po, Edhe, po flasë për... Jo, ata vetëm i kanë ndalu, faktikisht i kanë ndalu, se atje ka pas, kanë qenë pak ma të armatosën, edhe kanë qenë ma këmgollës, kanë qenë disa djemë cilët në gjuën popullore, thonë nuk kanë shupe, dhe ata janë tërhek nga ato kërkesat e tyre që të kthehe, apo të mos hyni në Kosovë. Po, që është vënu këthimi, pra, ka qenë njështë po, po është pengu këthimi, dhe kjo ka vazhdu dhere sa kanë mëri në pej, me dislokimin... Me dislokimin në pej, po mëndona shumë shkurt, po shumë rëndësi. Me dislokimin në pej, brigada është ndalu, është kërku nga individ që kjo brigada shkoj në Ratish, të Deçanit, atje ku ishin të vendosta. Katër ushtarë cilët kanë shku me folë nëmen të brigadës në zyren e cila ka qenë si prefektuar me një herë pas lufte në ato ditë, dhe më thonë një ndalu, edhe brigada ka rritë në Ratish, ushtarët jenë maltërtu, jenë re, jenë demobilizu, ju kanë marë gjanat edhe personale, një pjesë e tyre jenë largu në drejtimet të ndryshme, ndërsa këta katër ushtarë jenë zhduk dhe jenë gjetur të vrarë dhe të masakruar pas lufte. Bëhet fjalë për Bashkim Balaj, Regjosaj, Sinan Musaj, edhe Idriz Rami Drizin nga Peja. Dhe kom një raport që është i pa publiku, po që jepë si informacion mbi ndalimin, konfiskimin e mjetet transportuese dhe gjësendeve tjera të brigadës së mërgimit nga komandanti Fazli Rugova, dhe i cili e përshkruan në mënyrë detale edhe marshimin e brigadës, edhe konfiskimin e mjetet, maltërtimin edhe gjitha gjanat tjera, dhe për këtë arsye atëherë ka ndodhur edhe procesi gjyqësor, ku Tahir Zemaj ka qenë si dëshmitar, si komandanti
i katër ushtarëve. Nësa këtë çështja që e pretendu të armatimit, jo, pikrisht bile në kolonel Tarzema i ka pasë edhe atë pengesë, sepse nuk e kam këtu me veti, po e kam në dokument ku nuk ju ka dhënë edhe leja për armë të gjata, vetëm për një armë të shkurt, ndërsa ju e dini se ka pasë edhe individë dhe struktura mas luftës që kanë bërë lloj-lloj armatimi, edhe pe unikut, edhe pe strukturës. Ka pas problem pikrisht për shkak këtij gjykimi, pra zoti Tajerzema. Ka pas propagandë të madhe, domethënë se apo për shkak se tash ka pas asaj se si e shpjegoi. Këto problemet kanë qenë faktikisht kanë qenë tonë edhe në vazhdimsi. Domethënë nuk është vetëm që pra që duket se këta janë vrarë, ka pas edhe shumë vrasje. Shumë vrasje kanë ndodhur edhe pas kësaj. Nuk është vetëm këta djemt cilët dy bile për tyne, ndoshta mos ju hinë hakt e tjerët, po kanë qenë një ndër luftetarët më të njoftën në vitin 1998 në rrafshin e Dugazinit. Regjiosa i krenohet me gjithë komuna e Deçanit për mbrojtjen dhe luftimet që i ka bërë pikrisht në Deçan, me qytetin e Deçanit, Cara Breg, në Lojë, në tërheqjen e trupit të Rustem Bruqit, dhe ka qenë një djalë trim, dhe fatkeqësisht është vrarë dhe masakruar prej shqiptarëve mas lufte. Unë vetë i kom pa sa herë që kam qenë pjesë kur kanë ftu për mi marë kofumat, sepse nuk i lëshejke në atë ko unë miko për i herë, po kishe një ka një, të më thonë, edhe nga raportet e autopsis, edhe nga jo që kemi pa, ata njerës kanë qenë të masakruara që posë forcat serbe që tash i shfaqin pame dhe kriminel serb që i kanë pasë duart me gjak, kanë mujtë me bo asë veprime, dilmumja u bo vlaznit vetë shqiptare dhe luftetarve të lirisë. Faktaj proces, nuko që është kry, ai proces gjysor, pastaj ndonë... Po është kry, faktikisht, po kry të më dhëndë, mas kësaj, ju e potencut, edhe ato pjesën e propagandës, edhe pjesën e sulmeve, po, ka ndonë një atentat... Ndonë një atentat i disa muj para vrasis, pra i gushtit 2002, e pastaj në janar, përfundimisht po, edhe vrasja. Pas atentatit parë, prapë po potencoj i këni qenë shumë ofër me Tahir Zemajn, a ka ditaj për nga ka për i vinë ato? Po dyshime ka pas... është gjujtë me antitank. Dyshime po, me antitank. Edhe tash paramendoni objekti me silë në kujtesën edhe fatkecisht edhe të atyre që kanë qenë praneshëm. Sepse aty ka qenë një objekt i hapër, edhe sot është objekt breg rrugë, ku kanë qenë ma shumë se 80 persona të ullur në për tavolinat e ndryshme. Ka qenë një mas dite, dite në zetë gushti, dhe të ullur pëthuj se të gjithë jashtë lokalit. Fati, në të fatkeci ka qenë që predha ka prek në një objekt të fort dhe ka ndru drejtimin, ku e nuk është shprazë e tera mbi këta njës. Dhe më dhënë, qëlimi kriminal, aq ka qenë i ashur, sa që me vrata Herzeman, po me vrata 80 qytetarë tjerë që kanë qenë në punë të veta. Por, është mënyra se si aje ka pa dhe, nështë edhe si jemi në të formumë dhe se si familje, aje besimi që nuk i ki bërë gjaskuj, ki luftu për vendin tonë, politikisht je i rështum për krahjet një subjektit politik, dhe je bashkëntor... Nuk është që s'ka qenë i kujdeshëm në levizje, bashkëntor i presidentri, ka qenë i kujdeshëm, por nuk ka qenë tash është pak me hiperbolizu si trimrije të prume, por nuk ka qenë një frikë që dikush mundet me kry atentat ndaj ti. Si që ndodhe, që ka qenë një atentat sepse po tishte i friguar, edhe po tishte, si po thua, edhe tepër kujdeshëm, pas një sulmi t'il, dhe më thonë, pa as një rujtje të kërkujve që likvidim masiv. Jo, i kam mund të rejtë farë dhe në Gjermani. Ka qenë, ka mujtë në Gjermani, ka pas vizit pikresh në atë kotë një të rëndësishme edhe në Amerikë, po këto jenë tema tjera dhe aj nuk i ka pas, faktikish nuk i ka pas si vrejtje që dikush mundët, aj faktikish vetëm kishtë të ndodhë, por logjika e tina, une kam qenë personalisht, dy ditë akoma pamje televizive u për cilëshin sulmit në peja seti, nërsa unë edhe ajë, më thirë prej gjumit, po do me kryjë do shërbime, edhe unë mënoj në shërbim, do me thonë punë, shkojmë bashkë deri në ku është sot
Keku për me bo pagesën e për me bo pagesën e rrymës dhe njerëzit akoma i sheshin pamjet e sulmit në për televizion, ndërsa e sheshin kolonelit Arzemaj vetëm me mu duke ecë, duke shku në kek për me pagu një fakturë të rrymës dhe me bo një kontratë për rrymë tërse së për kujtuat në detalë, ose me dalë në Dubrovnik me pi me dësa kolegët vetë kafe, ku edhe ata vetë ishin të të mërrum, se akoma nuk e këshin pa fizikisht nga jo që kishë ndollë. Tash, mënyra tregon që jo pse ai ka logjiku që Kosova është e lirë, Kosova duhet të zhvillohet, sepse i ka dhonë edhe vërejtet e veta rrëth funksionimit e saj kohë edhe të të mekes, dhe këtu ndështë është edhe pak disa indikacione, levizet që kanë qenë me shtetet e bashkurat Amerikës, me atëherë me institucionet sigurisë për mu bo transformimi i të mekes i shpet në ushtrit e Kosovës, krijimi institucioneve të pavara, ishin përgaditja në pragë zgjedhjet nacionale, ishte premtuar pozita e këshilltarit për siguri të presidentit Rugova, edhe faktikisht, jo, se akoma nuk ishin institucioni presidentit. Ishte i zgjedhur, por ishte në konsolidim të kabinetit të presidentit. Nuk është pyetja fundit, fakt. Kemi edhe shumë pyetje, po nuk na premton koha. Kemi me trajtu prap këtë. Po tjetër. Në këndë një konë zemra, pra, për ato se që ka ndohë, pra atentatin që është zhvillu. Falem që ka qenë një fushat, pra, kundër Tahir Zemajt, po me qenë se organet e drejtësisë nuk o që i ka ndohën kur epilog cakt kësaj. Është vërtet edhe është fatkecije e ndërumë, se tash na që kemi marë intenzivisht me zbulimin e rastit, kjo të regon edhe fatkecin që fare ka Kosova në sundimin e rendit e të ligjit, prej kostur mikut edhe dere me tani. Dhe pikresht asë një vrasje për motive politike, jo pse e thujmë na, sepse ka dokument zyrtar nga segmenti i siguri se u leksit dhe jo edeni ku i rendit edhe arsyet edhe mënyrën e vrasjes bashkërëndimin e këti grupi kriminal, financimin, vetëm se si janë gjetë emrin, dhe më thonë, të regon qarë që ka qenë një struktur e organizume me pages dhe cila është paguar vetëm për me dëmtue njerës cilët kanë përgaditje edhe shkullore edhe ushtarake, po mbi të gjitha që kanë qenë në vijë dhe në përkrahje të presidentit të Rugova. Tahir Zemaj nuk ka qenë i veshur me petkën politikë, por e ka përkrah haptaz presidentit Rugova. Në qëfar do zgjedhje që ka qenë edhe me ushtarë, edhe me oficerë, edhe me njësi, edhe me popull, edhe me dashamirë, me familje e gjithë të tjerë. Andaj, nuk ka ndonjë logjikë tjetër, në mund të ka teoritë konspiracione dhe jetë shërbime për me hudhë në mes të ati, në mes të këtinaj, të u bazun konfliktin që ka qenë edhe në luft, edhe kundërshtimet që kanë qenë pas luft edhe rasti ushtarve, dhe më thonë, ka loj 2-3 vija që janë të pistës e hetime, por asë një una, dheri me tani nuk ka marë vendim përfundimtar. Qka është ma fatkeci, duhet të them edhe si familjar, ne kemi heqër të quaj të zite u lirit, edhe shpesh her me tentimin për me mbyllë landën, sepse nga transformimi unikut në ULEX është mbyllë landa. Me dash për mes 55 sa asaj kohë, për mes New Yorkit me kërkua me përdorë gjithë mekanizmat. Atëherë, vetëm edhe kalova në pozitën e deputetit me kërku me insistim që landa të rikthehet. Edhe ishte edhe sugjerimi pikrisht edhe aty në personat, që dy landë janë të mbyllura me udhërë të 55. Landa e Tahir Zemajt dhe landa e Gjemal Mustafës. Në atë kohë, po flasë në kohën para transformimit të unmikut të ULEX-it. Me ardhën e ULEX-it, ishte edhe shpresa, për ishte edhe angazhimi, kishte edhe njerës që filluan të flasin, të ndimojnë ka pak drejtsin, ishte rastu i zgjidhur i vrasis se Sebahat e Tolajt dhe i Sufaklajt, ishte njerës të cilët krahas personelit të ndërkomtar ishin të angazhuar në zbulimin e vrasive që kështë ndodhë në Dugagjin të Smail Hajdarajt, Tahir Zemajt, e vrasit e tjera të eksponente apo edhe të individve që ishin rrëth lidhës demokratike të Kosovës, dhe kjo të regon që ndeshmeria sigurisht e ka prua dhe deri të këtë nivel që akoma mështë kemi përgjigje nga drejtësia. Zotëri Menzemaj, falemderit që kënë qenë sonte në presin. Falemderit edhe nga ju dhe nga dëgjuste juaj që do të kënë dërimin deri në fond të nëndëgjojnë. Falemderit.